Protestimi ndërtimit është ndryruar në një kal betejë gjatë kësaj fushate zgjedhore, i cili çuar si dinamik nga qeveria shqiptare dhe Bashkia e Durrësit dhe i vënë në shënjestër nga opozita për abuzimet dhe padrejtësitë që e kanë shoqëruar. Ndërtimi i vërtet mbi këtë protestë i përket banorëve të qytetit më të dëmtuar nga tërmeti i fund nëntor 2019, Durrësit. Në përgjigje të tyre, qytetarët duket se nuk i fshehin pak ndajtësitë që fillojnë me cilësinë e dobët të punimeve, të riparimeve që po kryen apo edhe të pallateve të ndërtuar para viteve 90, që duket se në sytë e tyre janë më rezistent për të vazhduar me mënyrën selektive apo vonesat për dhënien e granteve të premtuara të rikonstruksionit. Si u duket cilësia e punimit? Shumë e dobët. Nuk ka më skandaloze. Këtë i vezhës me shkum deti edhe në suva tim të kota jesh i qartë që nga brenda i dëmtuar, nuk kanë të kjo riparuar asgjë për mua. Kaqë. Duke juaj është dëmtuar? Jo, unë jetë ashtë jo. Ne i patëm për vetë, jara më shikirë. Ne ka rezistuar? Jo, ne që i bëm vetë, po këto firmat, këto kam përnuar keqë. Gjinasa u bëm palatët, o përshë. Kam përnuar shumë. Unë jam palatë të ati që ka vdek 85-ën. Ska rëndësi sistemi, ska rëndësi si kam qeni për ndjekur ose jo, por të gjitha ndërtimet e para 90-ës nuk është shema si zdia si une. Pas 90-ës është shkojë rëmë palës. Se i kanë bërë ca po, ca jo, dhe mund ja, duket palatë e ty për shemë. I pari është, nuk është bo, i dyti është bo, i treti është bo. Kanë njëgat të me skela. Ky është problem. Nuk janë riparuar si pas rallë? Po qishte, nuk janë riparuar dhe me rallë, rjeshtë. Nuk, para, diku e tje për para e në bo. Ky këtu, kjo, është bo, i një shgomës nuk është bo. Për balë rrugës e në dhe ato. Kemi bo aplikim në dysë, për në dalin leket. Si di botë? Qëfar ju thonë? Që e thënë, absolutisht asë i jo. Nuk për e gjithë. Rindërtimi duket se do të vijojë edhe në dy vitet e ardhshme, ndërkohë që dy partitë të mëdha, ajo socialiste dhe demokratike, kanë premtuar se ky proces do të finalizohet brenda 2022-shit.